të godiste këto pika bërthamore të Iranit. Po, unë me me që është më të rëhequr. Se dhe Biden i doli dje nga këto rekordet mshefta, që kishe thënë që Netanyahu është një mashtrus. Është një, po, për është mështetja në çdo lloj aspekti duket se nuk korespondon. Është një mështetje nga, për mua shumë e shtyrë, e detyrume për ta ndihmuar Izraelin në këto momente. Natyrisht edhe ata kanë konsciencë njerëzore, nuk është. Por edhe një herë, luftë me kreun e Organizatës Kombe të Bashkuame. Luftë me ose ftofje marrëdhënies me shtete që kanë mbështet. Shtetet tjera si Afrika e Jugut që të çon në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për krime lufte. Fronti hapun me Libanin siç u përmend. Drona që sulmojnë njëri tjetrin edhe arma më rrezikshme deri sot sepse është edhe e papilotuar me njerëz të cilët janë më pa dhim të kuptohet me Iranin e tjerë. Kjo nuk besoj se ka një fitimtar. Unë nuk mendoj se ka një fitimtar, por ka një humbës shumë të madhë, është populli palestines. Në rastin kur ne shohim që edhe sot që flasim, ka njerëz të cilët janë duke u zënë tokat, shtëpijat, vendbanimet, edhe sot që flasim ne, është dikush në front atje, përveç tjerëve që i kanë ngel pa shtëpia, pa spitale, pa shkolla ashtu. Në këtë rast të humbur janë palestinezët, por edhe izraelitët nuk janë fitimtar. E drejt. Zonja Durmishi, një tjetër aktor në gjeopolitik që duket se po angazhohet maksimalisht është Turqia me presidentin e saj Recep Tayyip Erdogan. Jo vetëm financime marramendse në ushtri, por gjithashtu edhe në qëndrimet, qoftë edhe këto vizita diplomatike që zgjedh të bëj. A ka gjasa që Turqia të bëhet palë në këtë konflikt? Nuk mendoj se Turqia do të bëhet palë në këtë konflikt. Si e tha edhe parathënësi im, përshkazimi i kësaj lufte nuk do të ketë fitues dhe nuk mund të ketë fitues. Neve nuk duhet harrojmë diçka që nga ana gjeopolitike, Turqia dhe nga ana gjeografike, Turqia është një vend që ndodhet midis Evropës, midis shteteve arabe, që prej vitit 1900 është pjesë e NATO-s, që prej vitit 1987 Turqia ka kërkuar që të bëhet pjesë e komunitetit evropian. Do me thënë e boshtit evropian. E ka parë her pas herë, sidomos në 2011-ën, e ka parë të në, e është thënë jo. Në 2011-ën, Erdogani ishte përballë me zgjedhjet dhe këtë jo të komunitetit evropian e përdori për të zgjedhur, për të fituar zgjedhjet. Nga ana tjetër, Turqia ka qenë në fakt në aleancë, mund të themi, edhe me Izraelin për disa pika, për pikat të tjera, sidomos në zonën kufitare Iran. Edhe në anën e tregtisë kanë qenë aleat gjithashtu? Po, ka qenë aleat edhe me pjesën tjetër. Këto ditë në tetor do ka kërkuar dhe në Kazan do të mblidhet mbledhja ku do diskutohet nëse Turqia do të jetë pjesë e BRICS. Kështu që në fakt Turqia thjesht po shikon interesat e veta. Asgjë më tepër. Me siguri nuk e di se kujt nuk mund të interesonte në këtë pikë që ka arritur konflikti, hapur sigurisht nuk i intereson të hyjë në një konflikt si me njërën palë dhe me palën tjetër, sepse është partner në shumë pika. Dua të shtoj vetëm diçka, sepse shumë nga shtetet evropiane kanë pranuar gabimin që është bërë me Turqinë. Thënja jo e Turqisë në hyrje në Europë e ka çuar Turqinë në një bosht tjetër. Në fund fundit aleatët na duhen të tërve. Largimi nga Turqisë nga boshti evropian çoi afrimin e saj në boshtin tjetër. Kjo edhe pse Turqia në fakt ka një partner shumë të rëndësishëm brenda Evropës, Gjermaninë. Gjermania është partneri ekonomik i parë për Turqinë. Dhe ishte mbrojtja e saj. Turqia ngele në një farë mënyrë pre në 2011 një konflikti të brendshëm midis dy forcave, Francës dhe Gjermanisë. Dhe këto janë pasojat që rriden deri më sot. Urojmë që mos të jenë fatale për asnjërin nga palët e konfliktit, aq më tepër për të pafajshmit, sikurse përmendi zoti Berisha që humbi jetën çdo ditë në Palestinë. Faleminderit zonja Durmishi që ishit me ne. Zoti Berisha, kënaqësi gjithashtu që u kisha.